Territori i Kosovës për datën 15 qershor 2025 do të karakterizohet nga mot i kthjellët dhe temperatura të moderuara në të gjithë vendin. Temperatura minimale do të zbresë deri në 11 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale do të arrijë deri në 29 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë deri mesatare nga drejtimi veriperëndimor verilindor me shpejtësi 3 deri në 5 metër për sekondë. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë. 11 deri në 29 gradë Celsius. Podujevë. 11 deri në 28 gradë Celsius. Skënderaj. 11 deri në 28 gradë. Pejë. 12 deri në 29 gradë. Prishtinë. 11 deri në 29 gradë Celsius. Gjakovë. 12 deri në 29 gradë. Malishevë. 12 deri në 28 gradë. Gjilan. 11 deri në 28 gradë Celsius. Ferizaj. 12 deri në 28 gradë. Kaçanik. 12 deri në 28 gradë. Suharekë. 13 deri në 28 gradë Celsius. Prizren. 12 deri në 29 gradë Celsius.